problematika tjetër që erdhi pas Covid-19 ishte edhe vetmia, edhe përveç asaj izolimit, që njerëzit u izoluan, edhe një pjesë e atyre të moshuarve të moshës tretë mbetën vetëm. Ishte e vështirë të merrnin edhe shërbime edhe qasje shëndetësore. Pra, mendoj se na bëri pak më të ftohtë. Edhe sot, kur e diskutojmë edhe flasim, sikur njerëzit tani edhe për të ardhur për të takuar të marrin telefon paraprakisht. Pra, na bëri më distant. Kjo nuk erdhi gjithmonë vetëm nga Covid-19, sepse ne kishim edhe më parë, vite më parë që kishim një lloj distancimi mes njëri tjetrit, ndoshta rutina, ndoshta stresi, ndoshta aktiviteti, Që mund ta ketë sjellë dhe teknologjia, fakti që Patjetër, ti edhe sot me video teknologjia. call mund të realizosh biseda edhe pa shkuar te tjetri. Tek tjetri, po. Pa e pirë atë kafen dhe pa e parë në sy.